Kapitullin e 18. Të shohim me vëmendje motra dhe vëllezër, aleluja, çfarë Zoti do të na japë sot. Mbasi i tha të gjitha këto gjëra, Jezusi doli me dishepujt e vet dhe shkoi përtej përroit të Kedronit, ku ishte një kopësht, në të cilin hyri ai me dishepujt e tij. Dhe Juda, i cili po e tradhëtonte, e njihte dhe ai atë vend, sepse shpeshherë Jezusi tërhiqej atje me dishepujt e tij. Atëherë Juda mori një grup ushtarësh dhe rojet e dërguara nga krerët e priftërinjve dhe nga farisenjtë erdhi atje me fenerë pishtarë dhe me armë. Atëherë Jezusi, duke ditur gjithçka që do t'i ndodhte, doli dhe i pyeti: Kë kërkoni? Ata iu përgjigjën: Jezusin Nazareas. Jezusi u tha atyre: Unë jam. Por Juda që po e tradhtonte ishte edhe ai me ta. Sapo ai u tha atyre unë jam, ata u zbrapsën dhe ranë përdhe. Atëherë Jezusi i pyeti përsëri, Kë kërkoni? Ata thanë Jezusin Nazareas. Jezusi iu përgjigj, ju kam thënë se unë jam. Prandaj nëse më kërkoni mua, i lini këta të shkojnë. Që të përmbushej fjala që kishte thënë, nuk kam humbur asnjë nga ata që më ke dhënë. Atëherë Simon Pjetri, që kishte një shpatë, e nxori, i ra shërbëtorit të kryepriftit dhe ia preu veshin e djathtë. Dhe ai shërbëtor quhej Malk. Por Jezusi i tha Pjetrit, Fute shpatën tënde në mill. A nuk do ta pi unë kupën që më ka dhënë Ati? Atëherë grupi i ushtarëve, kapiteni dhe rojet e judenjve e kapën Jezusin dhe e lidhën. E çuan më parë tek Ana, sepse ishte vjehrri i Kajafës që ishte kryeprift i atij viti. Kajafa ishte ai që i kishte këshilluar judenjtë se ishte e leverdisshme që një njeri të vdiste për popullin. Por Simon Pjetri dhe një dishepull tjetër ndiqnin Jezusin. Dhe ky dishepull ishte i njohur i kryepriftit dhe hyri me Jezusin në oborr të kryepriftit. Por Pjetri mbeti përjashta tek dera. Atëherë dishepulli tjetër që ishte i njohur i kryepriftit, doli dhe i foli portieres dhe bëri të hyjë Pjetri. Dhe shërbëtorja portiere i tha Pjetrit, mos je dhe ti nga dishepujt e atij njeriu? Ai u përgjigj, nuk jam. Ndërkaq shërbëtorët dhe rojet ndezën një zjarr me qymyr dhe qëndronin në këmbë e ngroheshin, sepse bënte ftohtë, dhe Pjetri qëndronte në këmbë me ta dhe ngrohej. Por kryeprifti e pyeti Jezusin për dishepujt e tij dhe për doktrinën e tij. Jezusi u përgjigj, Unë i kam folur haptas botës, gjithmonë kam mësuar në sinagogë e në tempull, ku mblidhen të gjithë judenjtë, dhe s'kam thënë asgjë në fshehtësi. Përse më pyet mua? Pyet ata që kanë dëgjuar ç'u kam thënë atyre. Ja, ata i dinë gjërat që kam thënë. Posa i tha këto gjëra, një nga rojet që i rrinin afër i ra Jezusit me shuplakë, duke thënë, kështu i përgjigjesh kryepriftit. Jezusi i tha, po të kem folur keq, trego ku është e keqja, por po të kem folur mirë, përse po më bie? Atëherë Ana i dërgoi, e dërgoi të lidhur tek Kajafa kryeprifti. Ndërkaq Simon Pjetri qëndronte aty e ngrohej. I thanë pra, mos je ti nga dishepujt e tij, ai e mohoi dhe tha nuk jam. Por një nga shërbëtorët e kryepriftit, farefisi i tij, i cili Pjetri ia kishte prerë veshin, tha, a s'të pashë në kopësht me të? Dhe Pjetri e mohoi sërish dhe menjëherë këndoi gjeli. Pastaj nga Kajafa e çuan Jezusin në pretorium. Ishte mëngjes herët, por ata nuk hynë në pretorium që të mos bëheshin të papastër, por të hanin që të mund të hanin Pashkën. Dhe kështu Pilati doli jashtë drejt tyre dhe tha: Ç'padi sillni kundër këtij njeriu? Ata u përgjigjën dhe thanë, Nëse ai të mos kishte të mos ishte keqbërës, nuk do ta kishim dorëzuar. Atëherë Pilati u tha atyre, Merreni ju dhe gjykojeni sipas ligjit tuaj. Por judenjtë thanë, Neve nuk na lejohet të vrasim njeri. Kjo ndodhi që të përmbushej fjala që kishte thënë Jezusi, kur kishte thënë se me ç'vdekje duhej të vdiste. Atëherë Pilati hyri përsëri në pretorium, e thirri Jezusin dhe i tha, A je ti mbreti i judenjve? Jezusi u përgjigj, E thua ti nga vetja, apo ta kanë thënë të tjerët për mua? Pilati u përgjigj, Jam unë vallë jude? Kombi yt dhe krerët e priftërinjve të dorëzuan tek unë. Çfarë ke bërë? Jezusi u përgjigj, Mbretëria ime nuk është e kësaj bote. Po të ishte mbretëria ime e kësaj bote, shërbëtorët e mi do të luftonin që të mos u dorëzohesha judenjve. Porse tani mbretëria ime nuk është prej këtej. Atëherë Pilati i tha, Ti pra qenke mbret? Jezusi u përgjigj, Ti thua se unë jam mbret. Për këtë unë kam lindur dhe për këtë kam ardhur në botë, që të dëshmoj të vërtetën. Kush është për të vërtetën, e dëgjon zërin tim. Pilati e pyeti, Ç'është e vërteta? Dhe si foli këtë, doli përsëri përpara judenjve dhe u tha atyre, Unë nuk po gjej në të asnjë faj. Por ndër ju është zakon që unë t'ju liroj dikë për Pashkë. A doni pra që t'ju liroj mbretin e judenjve? Atëherë të gjithë bërtitën përsëri duke thënë, Jo këtë, por Baraban. Por Baraba ishte një kusar. Atëherë Pilati mori Jezusin dhe dha urdhër ta fshikullonin. Dhe ushtarët thurën një kurorë me gjemba, ia vunë në krye dhe i veshën sipër një mantel të purpurt. Dhe thoshin, Tungjatjeta o mbret i judenjve, dhe i binin me shuplaka. Pastaj Pilati doli përsëri dhe u tha atyre, Ja, po jua nxjerr jashtë që ta dini se nuk gjej asnjë faj. Jezusi pra doli duke mbajtur kurorën prej gjembash dhe mantelin e purpurt, dhe Pilati u tha atyre, Ja njeriu. Kur e panë krerët e priftërinjve dhe rojet filluan të bërtasin duke thënë, Kryqëzoje, kryqëzoje. Pilati u tha atyre, Merreni ju dhe kryqëzojeni, sepse unë nuk gjej asnjë faj. Judenjtë iu përgjigjën, Ne kemi një ligj dhe sipas ligjit tonë ai duhet të vdesë, sepse e bëri veten bir të Perëndisë. Kur Pilati dëgjoi këto fjalë, kishte akoma më shumë frikë. Dhe si u kthye në pretorium, i tha Jezusit, Nga je ti? Por Jezusi nuk i dha kurrfarë përgjigje. Për këtë arsye Pilati i tha, S'po më flet? Ti s'e di që unë kam pushtet të të kryqëzoj dhe pushtet të të liroj? Jezusi u përgjigj, Ti nuk do të kishe asnjë pushtet përmbi mua, po të mos të qe dhënë prej së larti. Prandaj ai që më dorëzoi tek ti ka faj më të madh. Që nga ai moment Pilati kërkoi ta lironte, por judenjtë bërtisnin duke thënë, Po e lirove këtë, nuk je mik i Çezarit, kush e bën veten mbret i kundërvihet Çezarit. Pilati pra kur i dëgjoi këto fjalë, e çoi jashtë Jezusin dhe u ul në selinë e gjykatës, në vendin e quajtur Kalldrëm që në hebraisht Gabatha. Tani ishte dita e përgatitjes së Pashkës dhe ishin afërsisht ora e gjashtë dhe u tha judenjve, ja mbreti juaj. Por ata bërtitën, largoje, largoje, kryqëzoje. Pilati u tha atyre, ta kryqëzoj mbretin tuaj. Krerët e priftërinjve u përgjigjën, ne s'kemi mbret tjetër përveç Çezarit. Atëherë ai ua dorëzoi që të kryqëzohej dhe ata e morën Jezusin dhe e çuan tutje. Amin. E falenderojmë Zotin vëllezër, aleluja, për këtë fjalë që vërtet motra dhe vëllezër, aleluja, na bën të shohim flijimin e madh të Perëndisë, dashurinë e madhe të Perëndisë për të çliruar të gjithë njerëzit nga vdekja, nga mëkati, sepse thotë Zoti që të gjithë mëkatuan. Asnjë nuk ishte pa mëkat. E falënderojmë Perëndinë. Dhe Perëndia thotë e dërgoi Jezus Krishtin si qengjin që do të hiqte mëkatin nga bota. E falënderojmë Perëndinë. Dhe me mrekulli Jezus Krishti vëllezër vepronte në të gjithë judenjtë, në të gjithë njerëzit, dëshmonte për këtë dashuri të madhe të Perëndisë. Që njerëzit të besonin motra dhe vëllezër, aleluja, që një vepër tjetër erdhi të bëjë Perëndia në popullin e zgjedhur. Vepra ishte motra dhe vëllezër, aleluja. Që njeriun që krijoi vetë Perëndia ta kthente përsëri në prani të Perëndisë. Që të kthehej njeriu në prani të Perëndisë, motra dhe vëllezër, aleluja, duhej një pendim i madh. Duhej një flijim i madh. Duhej një ndërgjegje e madhe motra dhe vëllezër, aleluja, për të kuptuar se ku po shkojmë. Çfarë është jeta jonë motra dhe vëllezër, aleluja. Që njeriu të kuptojë vërtet përse ka ardhur motra dhe vëllezër, aleluja. Përse u krijua nga Perëndia? U krijua nga Perëndia për të humbur apo u krijua nga Perëndia për të patur jetë të përjetshme? Për të qenë gjithmonë me Perëndinë. Dhe këtë erdhi të dëshmojë motra dhe vëllezër Jezus Krishti. Që unë erdha, tha Jezus Krishti, që çdo njeri që beson në mua të mos humbasë, por të ketë jetë të përjetshme. Dëshmoi, motra dhe vëllezër, aleluja, në të gjithë njerëzit, që vetë Perëndia kishte zbritur në shëmbëlltyrë njeriu, motra dhe vëllezër, aleluja, për të hequr mëkatin që e çonte njeriun në vdekje. Dhe çdo njeri që do ta kuptonte, motra dhe vëllezër, aleluja, këtë vepër të Perëndisë, Do ndërgjegjësohej, do vinte në vete motra dhe vëllezër, do të pendohej dhe do të shpëtohej. Çfarë duhet të bëjmë, thanë motra dhe vëllezër, aleluja, të gjithë njerëzit që dëgjuan Pjetrin duke folur për Jezus Krishtin. Kjo është ajo vepër që Zoti do të bëjë me çdo njerin, motra dhe vëllezër. Dhe Pjetri ju tha, të pendoheni. Të kuptojmë, motra dhe vëllezër, aleluja, që kam lindur në mish, kam lindur në mëkat, dhe do të vdesë, motra dhe vëllezër, aleluja, ky njeri. Por dimë, motra dhe vëllezër, nga Bibla përsëri që ka erdhur Jezus Krishti. Për këtë njeri, motra dhe vëllezër, që të heqë mëkatin dhe t'i japë jetë këtij njeriu, motra dhe vëllezër, që pranon flijimin e Perëndisë. T'i japë jetë të përjetshme. Dhe duke parë, motra dhe vëllezër, aleluja, duke dëgjuar të gjitha profecitë që janë bërë për Jezus Krishtin, Vite më përpara, motra dhe vëllezër, aleluja, dëshmonin për ardhjen e shpëtimtarit nëpërmjet profetëve, shohim që me Jezus Krishtin u përmbushën të gjitha profecitë. Me ekzaktësinë më të madhe, motra dhe vëllezër, aleluja. Për çdo fjalë që dilte nga goja e profetit, motra dhe vëllezër, aleluja, Ndër vite realizoheshin që të gjitha në emrin Jezus. E falënderojmë Perëndinë. Edhe mënyrën, motra dhe vëllezër, aleluja, se si do të vinte, mënyrën se si do të lindte, mënyrën se si do ecte, mënyrën, motra dhe vëllezër, se si do ekzekutohej dhe mënyrën se si do të ringjallej. Lavdi emrit. Dhe Gjoni profeti i fundit, motra dhe vëllezër, aleluja, ndër më të mëdhenjtë e të gjithë profetëve, ashtu sipas fjalës të Perëndisë, tha, ja qengji që heq mëkatin e botës. Kjo ishte motra dhe vëllezër, aleluja, profecia. Ja qengji që heq mëkatin e botës. Dhe nëse do të hiqet mëkati motra dhe vëllezër, aleluja, njeriu është ashtu siç e krijoi Perëndia për të jetuar përjetësisht. E falënderojmë Perëndinë. Mirëpo çfarë ndodhi motra dhe vëllezër, aleluja, shohim në fjalën e Perëndisë që të gjithë priftërinjtë, të gjithë farisenjtë, të gjithë njerëzit që përpiqeshin të ruanin ligjin, motra dhe vëllezër, aleluja, nuk arrinin të kuptonin fjalën e Perëndisë. Nuk arrinin të dëgjonin me vëmendje, motra dhe vëllezër, fjalën e Perëndisë. Sepse nuk shikonin motra dhe vëllezër, aleluja, dritën që kishte ardhur. Drita që kishte ardhur motra dhe vëllezër në botë ju verbonte sytë. Dhe ata nuk analizonin dot motra dhe vëllezër shkrimet, megjithëse për shkrimet flisnin. Ata nuk shihnin. Dhe vetë Jezusi dëshmoi përpara tyre dhe tha, po të ishit të verbër, ju do ishit pa mëkat. Por sepse tani thoni shohim, mëkati qëndron në ju. Sepse ju nuk kuptoni, motra dhe vëllezër, aleluja. Lavdi emrit të shenjtë. Çfarë ndodh, motra dhe vëllezër? Me ata njerëz që njihnin shkrimet. Egoizmi, motra dhe vëllezër, aleluja, është gjëja më kryesore që njeriun nuk e le të shohë. Nuk mundet të analizojë, motra dhe vëllezër, gjithë veprën e Zotit. Gjithë fjalën e Perëndisë. Zoti flet, motra dhe vëllezër, vazhdimisht. Zoti na flet vazhdimisht, vëllezër, aleluja. Për gjithçka na paralajmëron, sepse është i gjallë. Por çfarë ndodh, motra dhe vëllezër, në përgjithësi? Ndodh që ne nuk jemi të vëmendshëm për të dëgjuar zërin e Zotit. Nuk jemi të bindur, motra dhe vëllezër, aleluja, në fjalën që Zoti na dha. E falënderojmë Perëndinë. Dhe shpeshherë vemë logjikën tonë, motra dhe vëllezër, aleluja, dhe analizojmë sipas mënyrës tonë veprën e Perëndisë. Por Zoti thotë, sa larg janë rrugët e mia nga rrugët tuaja. Mendimet e mia nga mendimet tuaja, thotë. Nuk mundet, motra dhe vëllezër, aleluja, veçse nëse ne do të do t'i bindemi fjalës të Perëndisë ashtu siç është. Pa parë motra dhe vëllezër, aleluja, me logjikën tonë. Pa arsyetuar motra dhe vëllezër, aleluja, po si të bëj, po ta zgjedh, po të mos e zgjedh. E dini çfarë ndodh motra dhe vëllezër, aleluja? Fjala e Perëndisë është një ushqim i përditshëm. Ushqimi që ka nevojë njeriu për ditë të ushqehet. Dhe nëse nuk ushqehet për ditë, motra dhe vëllezër, aleluja, këtu ndodh motra dhe vëllezër rënia. Këtu fillon të ndodhë dobësia e njeriut frymëror. Nuk është më i fuqishëm motra dhe vëllezër, aleluja. Imagjinoni një njeri që nuk do të hajë, por do të hajë vetëm një herë në javë. E imagjinoni se çfarë fuqi do të ketë ai për të ecur? Nuk ka fuqi, motra dhe vëllezër. Nuk mund të ecë dot nëse nuk do të marrë ushqimin për ditë. Që të ketë forcë për të qenë aktiv, motra dhe vëllezër, aleluja. Po kështu ndodh edhe me të krishterin. Nëse nuk do të ushqehet vazhdimisht, ditë për ditë, me fjalën e Perëndisë, vëllezër, nuk do të mund të qëndrojë dhe të rezistojë në këtë rrugë të vështirë. Prandaj Zoti na dha fjalën që kushdo që beson në të, do të shpëtohet. E falënderojmë Perëndinë. Sa e rëndësishme është, vëllezër, aleluja, ta shohim fjalën si ushqimin tonë shpirtëror. Lavdi emrit të shenjtë. Dhe ky ushqim erdhi, motra dhe vëllezër, aleluja. Fjala erdhi ndër ne, ne e prekëm, e pamë, thotë Gjoni, e soditëm, lavdi emrit të shenjtë. Dhe në fund, motra dhe vëllezër, aleluja, u kryqëzua. Kjo ishte vepër e Perëndisë, askush nuk e kuptonte dot, motra dhe vëllezër. Edhe të zgjedhurit e Perëndisë nuk e kuptonin dot këtë vepër. Larg nga mendja jote kjo gjë që the, i thotë Pjetri. Pjetri Jezusit, motra dhe vëllezër. Pjetri që nga Perëndia iu zbulua se kush është në të vërtetë Jezus Krishti. Perëndia ta zbuloi, tha Jezus Krishti. E falënderojmë Perëndinë. Dhe ky Pjetër i thotë, larg motra dhe vëllezër një mendim i tillë. Si mund të kryqëzohesh ti, të dorëzohesh? Dhe nuk kishte kuptuar Pjetri akoma motra dhe vëllezër, aleluja, që Jezus Krishti erdhi për t'u kryqëzuar. Erdhi për t'u flijuar. Pa flijim, motra dhe vëllezër, nuk mund të ketë shpëtim. Largoju nga mua, i tha, satana. Nuk ke frymën, motra dhe vëllezër, aleluja. Nuk kupton gjërat e Perëndisë. Dhe njerëzit, motra dhe vëllezër, turma të ndryshme, e dorëzuan Jezus Krishtin. Xhelozia, motra dhe vëllezër, aleluja, e farisenjve e dorëzoi, motra dhe vëllezër, aleluja, Jezus Krishtin, të kryqëzohej. Por ky ishte plani i Perëndisë, që Jezus Krishti, motra dhe vëllezër, të flijohej për të sjellë shpëtimin në botë. Lavdi emrit të shenjtë. E lexova të gjithën për të kuptuar motra dhe vëllezër, aleluja, gjithë rrugën që përshkroi Jezus Krishti. Por do të ndalemi vetëm në disa vargje për të parë vërtet kush motra dhe vëllezër është në të vërtetë Jezus Krishti dhe cili është plani i Zotit motra dhe vëllezër, aleluja. Po lexoj përsëri në vargun 31 aty ku lexuam motra dhe vëllezër. Pilati iu tha atyre, merreni ju dhe gjykojeni sipas ligjit tuaj. Por judenjtë thanë, ne nuk na lejohet të vrasim njeri. Kjo ndodhi që të përmbushej fjala që kishte thënë Jezusi kur ishte kur kishte thënë se me ç'vdekje do të vdiste. Atëherë Pilati hyri përsëri në pretorium, e thirri Jezusin dhe i tha, A je ti mbreti i judenjve? Jezusi u përgjigj, shikoni me vëmendje vëllezër. E thua ti nga vetja apo ta kanë thënë të tjerët për mua? Pilati iu përgjigj, jam unë vallë jude, kombi yt dhe krerët e priftërinjve të dorëzuan tek unë. Çfarë ke bërë? Jezusi u përgjigj, Mbretëria ime nuk është e kësaj bote. Po të ishte mbretëria ime e kësaj bote, shërbëtorët e mi do të luftonin që të mos iu dorëzohesha judenjve. Porse tani mbretëria ime nuk është prej këtej. Mbretëria e Perëndisë, motra dhe vëllezër, aleluja, nuk është e kësaj bote, thotë. Unë nuk kam ardhur këtu që të vendos mbretëri, motra dhe vëllezër, aleluja. Mbretëria ime është diku tjetër. Dhe unë jam, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, do ta lexojmë pak më poshtë. Për çfarë erdhi Zoti, motra dhe vëllezër, aleluja? Erdhi që njerëzit të çlirohen nga bota, nga kjo lloj mbretërie, motra dhe vëllezër, aleluja, nga ky lloj sistemi. Ta nxjerrë njeriun nga kjo botë dhe ta përgatitë motra dhe vëllezër aleluja për mbretërinë e qiellit. Atje ku jam unë do të jeni edhe ju. Në shpinë e atit tim ka shumë banesa, por unë po ju them do shkoj t'ju pregatis vend dhe do të kthehem. Do t'ju marr pranë vetes që atje ku jam unë të jeni edhe ju. Ky është vullneti i Perëndisë, motra dhe vëllezër, aleluja. Që të na bëjë gati si bij të Perëndisë për të jetuar në përjetësi në mbretërinë e Perëndisë. Jo për të jetuar këtu, motra dhe vëllezër, në këtë mbretëri. Kjo s'është nga mua, tha kjo mbretëri, motra dhe vëllezër. Për një mbretëri tjetër, erdhi Zoti të na tregojë. Atëherë Pilati tha, ti pra qenkërke mbret? Jezusi iu përgjigj. Ti thua se unë jam mbret. Shikoni me vëmendje vëllezër. Për këtë unë kam lindur. Dhe për këtë kam ardhur në botë. Që të dëshmoj për të vërtetën. Kush është për të vërtetën, e dëgjon zërin tim. Për këtë unë kam lindur. Për këtë unë kam ardhur, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, e falënderojmë Perëndinë. Për të dëshmuar të vërtetën. Ai që e dëgjon zërin tim më ndjek, ai që do të vërtetën. Më ndjek, thotë motra dhe vëllezër, aleluja. Delet e mia e dëgjojnë zërin tim dhe më ndjekin. Dhe këto dele, motra dhe vëllezër, aleluja, nuk kanë ngjashmëri me, nuk kanë ngjashmëri me njerëzit që janë në botë. Nuk kanë ngjashmëri, motra dhe vëllezër, aleluja. Pse? Sepse fryma e Perëndisë banon në ta dhe bën një vepër në ta. Përgatit, motra dhe vëllezër, popullin e vet për të jetuar në mbretërinë e Perëndisë. Nuk mund të jetojmë në mbretërinë e Perëndisë, motra dhe vëllezër, aleluja, edhe në mish, edhe në frymë. Nuk mundet, vëllezër, aleluja. Njeriu duhet të marrë një vendim. Do të jetojë, motra dhe vëllezër, për Zotin, apo do të jetojë për Zotin e kësaj bote. Janë dy gjëra të ndryshme. Zoti tha, mbretëria ime nuk është nga këtu. Dhe ne duhet të kuptojmë që nuk jemi thirrur për të jetuar këtu në këtë mbretëri, motra dhe vëllezër. Aleluja. Ne jemi thirrur si qytetarë qiellorë, që fryma e Perëndisë bën vepër në ne për të qenë diçka krejt ndryshe, motra dhe vëllezër, nga ç'ishim më përpara, për të dëshmuar dhe ne, motra dhe vëllezër, aleluja, këtë ndryshim të madh që Perëndia e bëri në ne për të parë njerëzit, motra dhe vëllezër, për të qenë dëshmi ndër njerëzit që na rrethojnë, që ne nuk i përkasim më kësaj bote. E ngushtë është rruga, thotë Zoti, motra dhe vëllezër, aleluja. Përpiquni që të hyni nëpër derë të ngushtë në këtë rrugë. Sepse e gjerë është rruga, por të çon në humbje. Shpeshherë mund ta zgjerojmë, motra dhe vëllezër, aleluja, rrugën tonë. Por, thashë, nëse do të lexojmë vazhdimisht fjalën e Perëndisë, do të jemi në gjendje, motra dhe vëllezër, aleluja, të shohim qartë, të ecim të sigurt, motra dhe vëllezër, aleluja, në këtë thirrje, në këtë rrugë hyjnore që Zoti ka përgatitur për ne. Është hyjnore, motra dhe vëllezër, aleluja, sepse të jep jetë të përjetshme. Sepse e ka përgatitur Zoti, ai iku në këtë rrugë, motra dhe vëllezër, dhe ne duhet të ecim në këtë rrugë. Lavdi emrit të shenjtë. Ai që do të më ndjekë mua, të marrë kryqin e vet dhe të më ndjekë. Për shkak të emrit tim, thotë motra dhe vëllezër, aleluja, sepse ti ke marrë një kryq, do të përndiqesh. Do të fyesh nga njerëzit. Do të lëndohesh, motra ime, vëllai im, aleluja. Sepse ke marrë një vendim, një rrugë, një kryq për t'u ngjitur në Golgotë. Prandaj, vëllezër, aleluja, vazhdimisht duhet të qëndrojmë në fjalën e Perëndisë, të vëmendshëm për të dëgjuar zërin e Zotit. Çfarë dëshiron Zoti, motra dhe vëllezër, aleluja? Nuk na mjafton, vëllezër, nuk na mjafton të dëgjojmë një predikim. Nuk na mjafton, motra dhe vëllezër, aleluja, të dëgjojmë diku tjetër një mesazh. Jeta ime me fjalën e Perëndisë, ushqimi im i përditshëm me fjalën e Perëndisë, motra dhe vëllezër, do të më forcojë. Do të më bëjë t'iu qëndroj, motra dhe vëllezër, kurtheve të të ligut. Sepse është i vetmi që nuk do që unë të ec në këtë rrugë. Sepse e di ç'do të thotë të hysh në këtë rrugë, motra dhe vëllezër, aleluja. E di që do të thotë jetë e përjetshme. Dhe këtë nuk dëshiron i ligu. Dhe prandaj i prish punën nëse ti do të qëndrosh dhe në çdo moment, në çdo vështirësi që të krijon motra dhe vëllezër, do ta dëbosh dhe do t'i thuash shporru satana, sepse unë adhuroj Zotin tim. I përkas Zotit tim, ai është Zoti im. Lavdi emrit të shenjtë. Për këtë gjë, motra dhe vëllezër, do të provohemi të gjithë. Për këtë thirrje hyjnore do provohemi, motra dhe vëllezër, aleluja, dhe çdo njeri thotë që e ka këtë shpresë, ta pastrojë veten nga çdo gjë, motra dhe vëllezër, aleluja. Dhe të qëndrojë besnik fjalës të Perëndisë. Dhe Zoti është ai që do të na japë fitoren, motra dhe vëllezër. Lavdi emrit të shenjtë. Zoti ta bekojë këtë fjalë, vëllezër.